Kalojm pa humbur kohën, të dashur, pas këtij konteksti lahtarisht të çuditshëm, kanë të drejtën e tyre, kanë vendimin e gjykatës, e megjithatë ka ca firma që janë pak më të forta. Elton Laska është një nga avokatët mbrojtës të kësaj çështje, gjithashtu është në shoqërinë, sigurisht jo fizikisht, Besnik Pacit, një nga banorët e zonës denoncues, gjithashtu nga ata nga ndërtimtarët e çështjes, por me sa duket në Shqipëri nuk mjaftojnë më vendimet e gjykatave, edhe pse duhen vite për t'i marrë ato të shkreta. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Në fakt do doja ta nisja me ju zoti Paci për na treguar pak edhe rrjedhën e ngjarjeve. Vitin e kaluar duket se gjykata ka pezulluar ndërtimet e këtyre dy ecave, por kompania ka rinisur sërish vetëm pak ditë më parë. Apo jo? Po, banorët e fshatrave kanë bërë edhe kallëzim penal në prokurisë pse kjo kompani ka nisur punimet duke falsifikuar firmat e banorëve. Kompania në bashkëpunim me institucionet shtetërore, pastaj kemi vazhduar në rrugë ligjore në gjykatën administrative të shkallës së parë, e cila i ka shpallur absolutisht pavlefshëm lejet mjedisore edhe lejet e tjera të kësaj kompanie. Gjykata e apelit në 15/6/2023 mbori vendim mas sigurie bllokim pezullim punimesh për Hes Thirr dhe fabrikën e ujit që ndërtohet. Zyra përmarrimore në muajin shtator të vitit 2023 erdhën në terren së bashku me përfaqësues të institucioneve shtetërore dhe bëri pezullimin e punimeve dhe bllokimin e të gjitha punimeve që ishin dhe verifikimin e punimeve. Pas kësaj date, zyra bashkëqeverisës na dërgoi email së bashku me inspektorat vendor të mbrojtjes territorit në Lezhë që kanë kryer verifikimin dhe nuk ka punime. Pas kësaj date, menjëherë vazhduan punimet dhe ne i vendosëm i vëmë në dinjit të gjitha institucionet shtetërore që po vazhdojnë punimet. Kjo kompani dhe asnjë nga këto institucione nuk erdhi në terren që të bënte verifikimin e punimeve. Më pas, kompania Sang Nje SHPK vazhdoi punimet duke justifikuar që ka një dispozitiv të gjykatës së lartë e cila ka prishur vendimin e shkallës të apelit për ta rikthyer në rishqyrtim të gjykatën e apelit. Ne morëm informacion nga zyra përmarrimore në Lezhë, nëse ka ndonjë vendim gjykate që anullon veprimet përmarrimore, ata na konfirmuan që nuk ka. Më pas banorët bën një kërkesë me shkrim bashkisë mjedisë, dhe të nesër së bashku me përfaqësuesin e bashkisë mjedisë dolim në terren dhe verifikuam që ishin kryer veprime ndërtimore në terren duke dëmtuar rënë mjedisë që në hapur rrugë shumë kanalizime, ku vetë përfaqësuesi i bashkisë mjedisë në inicisë administrative fan, burin dini e policisë së drejtë. Datën 6/2024, inspektorati i policisë mjedit erdhi në terren, bëri verifikime dhe punimeve. Nga data 6 deri me datën 12 kanë vazhduar punimet e rregullisht kur ne përsëri me vendin dhe me datën 12/2/2024 kemi bërë një kërkesë me shkrim policisë së mjeditës, komisionit policisë së mjeditës, që të vijë në terren të bëjë verifikimin nga dita që ata dolën në terren, sepse nga ajo ditë që erdhi policia, janë bërë mbi 500 metra hapje rrugë të reja dhe kanalizime. Policia nuk erdhi në terren, kompania vazhdoi punimin edhe me datën 13, me datën 14 shkova në zyrën përmarrimore, morën një vendim edhe një kthim përgjigje nëse kompania ka dhënë vendim gjykate që anullon veprimin përmbarimor dhe të rifilloj punim. Zyra përmbarimore na konfirmoi që nuk ka asnjë lloj vendimi gjykate që të rifilloj kompania punimet. Atëherë, së bashku me avokatin tonë Elton Laska, dolëm në terren dhe thirrëm policinë i konstatuam duke punuar, i filmuar në pranit medjave televizive, lajmëruam policinë dhe policia nuk reagoi. Nuk reagoi. Policia nuk reagoi. Sot në mëngjes, një sekundë, zoti Paci, para se të vinë të bashkia se do e kaloj mirë në pyetësor bashkin. Sot në mëngjes, aktualisht, po punon Sang Njishi? Ka punuar dje ka punuar gjithë ditën. Kështu që edhe sot po presim orarin të shkurtuar. Para se të kaloj të avokati, kam një pyetje. Mes jush, mes banorve të zonës, a u bë qoftë edhe si batut në ndonjë moment, i kemi zgjidhë gjithmonë hallet me vetë gjyqësi, i herë që u morë me gjykatë, s'po na del gjë? Nuk do ju kështë kushtu më lirë tritoli? Bëshaka se mos me ndonë njëri nga ata këshu. Nga këtë firë, nga hedhin këtë firëmës në gjyqë. Ne kemi ndjekur anën ligjore të institucionet shtetërore, këtu krimi që u bëhet ndaj këtyre banorë, aty janë tre fshatra, aty nuk ka burim ujore, fiks pari, aty nuk janë tre proska. Dhe më thënë, në dimër 1.8 mega nëzirë aju, në verë s'ka ujë fare. Pra po tishtë në një hidrë centralin malë që i ka 5 mega ujë, në vetë banuar dhe thëshë merë ju 2 mega, në linjë një 3 mega.
Po s'ka ujë fare. I ka marrë burimit ujër pikë për pikë. Ne kemi një dokument këtu që kemi marrë nga bashkia Mjedisë, sepse e bala pretendoi kur kanë falsifikuar shkrimet e banorëve, kanë ulur numrin e banorëve tre fshatë në 19 banorë. Dhe aty kur kanë marrë firmat e banorëve, kanë qenë institucionet e shtetërore ku kanë deklaruar që u paraqiten banorët tre fshatëve para nesh dhe janë dakord për të marrë firma. Dhe këto 19 firma i kanë të falsifikuar dhe ne kemi vendimin e prokurisë në dorë këtu që janë falsifikuar firmat e banorëve. Gjithashtu, ne nxorëm numrin e votuesve tre fshatëve dhe janë mbi 700 votues në vitin 2017 kur janë falsifikuar firmat. Në gjykat, kompania pretendoi që nuk kemi pronë atje. Ne nxorëm nga bashkia Mjedisë, kemi një vendim këtu ku bashkia Mjedisë konfirmon që janë 1.065 dynim tokë, të ndarë me 7.501 dhe kanë përfituar mbi 1.500 banorë në vitin 1991. Dhe kur i bëjmë pyetje bashkisë Mjedisë, do thënë që ka qenë përpara, me çfarë uhidhen këto prona, në natyrë përgjigje me burimet ujore që janë pranë fshatit. Pra burimet ujore janë këto burime ujore që i marrin gjimer për kompani, pra dëmdohet të rëndë lektoria, bujësia, Mjedisi, turizmi, i ardhe banorëve. Pra ta thjesht, nuk ka shtirë që ka marrë unë, i ka marrë tokën dhe i ka marrë ditë atyri banorë, pra po shpopullon, po shumë fshatër të Mjedisës, po shumë nga ndërtimi këtë të të qarë. Zotë Laska, kuriozitetet lidhet me një aspekt tjetër. Që është kjo firmë me këtë loj guximi, me këtë loj barbarizmi, që na vjen keq se i kemi përmend dhe emrin, dhe sigurisht jemi të hapur nëse firma ka në një reagim, por me këto veprime që na përshkroi zoti Paci, është absolutisht e pamendueshme, edhe si kur të mos kishte një vendim kundër saj të formës prerë dhe kaq shtërues nga gjykatat shqiptare, të cilat i përgëzojmë nëse kanë marrë një vendim kaq të qartë dhe në një kohë të arsyeshme. Me të drejtën për firmën mua s'm vjen keq fare, më vjen keq shumë për këto banorë, të cilët përpiqen me gjitha format e tyre, sigurisht ligjore, për të penguar marrjen e atij ujit, të cilën ata e kanë jetike për vendin ku ata jetojnë dhe për familjet e tyre, për bagtitë e tyre dhe për gjithë mënyrën e jetesës së tyre. Thonë kjo, nga ana ligjore, kanë të gjithë të drejtën e tyre për ta kundërshtuar në policinë e shtetit dhe në fakt këtë gjë po bëjnë. Ne, unë personalisht, isha bashkë me panorët në fshatë dhe ishim konstatuam fizikisht që puna po vijonte, të gjithë punëtorët ishin rregullisht në punë, pavarësisht se zyra përmbarimore e Lezhës, zyra përmbarimore shtetërore, ka dhe një vendim për pezullimin e punimeve mbi bazën e një vendimi të gjukatës për sigurimin e paditës. Ky vendim gjukate është i shkallës parë gjukatës administrative Tiranë, gjithashtu e lënë fuqi dhe nga gjukata e apelit administrativ Tiranë. Pretendimi i palës tjetër, pra i firmës ndërtuese, se nga gjukata e lartë ka një vendim për këthimin, për rigjukim në gjukatën e apelit me një trup tjetër gjysore, nuk e bënd të pavlefshme vendimin për pezullim punimesh nga ana e zyres përmbarimore. Pra, ku e vërtetum në këtë që nuk ka një vendim tjetër? Me anë të shkresës, që e kam këtu të datës 14.2.2024, zyra përmbarimore Lezhë shprehet qartësisht se vendimi i saj është në fuqi dhe në këtë zyrë nuk kam bërritur asnjë vendim gjukate për të bërë të pavlefshme vendimin për pezullimin e punimeve. Thënë kjo, në qoftë se vendimi i zyrës përmbarimore e ka ndaluar rrepsisht punimin, çdo punë që bëhet mbas këtij vendimi është një punë e paligjshme dhe në kundërshtim me ligjin dhe përbën vepër penale. Ne e referuam të gjitha këto fakte policisë shtetit, ashtu si që dhe ju e keni ndjekur nga ana e medjas, të cilat unë i falenderoj se janë bashkuar në këtë kaos dhe e kanë ndjekur hap pas hapi. Ne e telefonuam policinë e shtetit, i dërguam, i vëmë në dispozicion të gjitha vendimet dhe ata në shprehen që për ne është e ligjshme që kompania të punoj. Tani, në qofë se ligji, policia shtetit ka një ligj tjetër, të cilin ne nuk e njohim, kjo është problem tjetër, por ligjet shqiptare dhe gjukatat shqiptare funksionojnë mbi bazën e vendimeve të zbardhura dhe mbi bazën e vendimeve të cilat i zbaton zyra përmbarimore
shqiptare, qoftë ajo shtetërore ose një zyre përmbarimore private. Në rastin konkret, ne kemi një vendim të zyres përmbarimore në fuqi dhe detyrimisht duhej që të mos kishte punime atje. Por ashtu si që ndodhë në këto 20 vitet të fundit, kompanitë të cilat kanë marrë në kontrol shtetin, nuk pysin për ligjet, por veprojnë mbi bazën e ligjeve tyre. Ja, kuptoj. Ndërkohë, faleminderit zoti Laska për sqarimin. Zoti Paci, sa i takon gjendjes suaj shpirtërore, në fakt jam kurioz, dhe të banorëve, a ndihen ata të mundur nga një firme vetme private? A ka, i keni dhënë një shpjegim vetë se ku e gjen guximin apo forcën për të vazhduar punimet, ndërkohë që keni të gjithë institucionet pro jush praktikisht? Banorët ndihen të huaj në vendin e tyre. Dijen të huajnë vendin e tyre. Pra, banorët e kanë të lidhur jetën historikisht me ato burimojore. Ne kemi edhe diçka tjetër, që kur ishin në gjykat, kompania pretendoi që ne nuk kemi leje për shfrytëzimin e burime ujore, ato vija uje nuk kanë vendin institucionin shtetërore. Ato vija uje që vitin një, që kur janë themeluar ato fshatra, pra në ato tre pre, e ndërtuar tre fshatra që kanë të lidhur historikisht jetën e tyre mbi ato burimojore. Dhe ne kemi edhe diçka tjetër. Gjatkohës që ne ishim në gjyq, ju mbaroi para një viti, ju mbaroi leja burimeve ujore kompanisë. Shkuam ne si banor, bëm një kërkesë në prefekturën Lezhë dhe i tregojmë dhe ligjin që mos se rinovoi, bëm shkesë edhe në agjencisë ujore të agjencisë të burimeve ujore në Tiranë që mos se rinovoi lejen, sepse sipas ligjit ne jemi edhe banorët e parë në Shqipëri që kemi kërkuar leje për vijet e ujit që kemi pasur që vitin 1. Dhe prefektura Lezhë dhe agjencia e burimeve ujore na ktheu një përgjigje që çështja është në gjyq. Dhe pas e cilët të qeshe në gjyq, atëherë do ullim e dy palën dhe këtheni përgjigje. Gjatë kohës në ishim në gjyq, ata ja rinovuar lejnë atyre. Më thënë ishim në gjyq e kishme denasuar këshillë i bazenit të ujërmat, agjensi komptarë mjedisit, shëqerin sam një SHPK, dhe në këtheni përgjigje qeshe është në gjyq, dhe një kësisht ata ja rinovuar lejnë atyre. Pra kjo është i vepër tjetër, për sëri kjo që dhe vepër penale. Sëpse, prefektura Lezhë, është prefektura e qarkut Lezhë, dhe shtatrat tona janë të varura nga prefektura e Lezhë, dhe prefekti i qarkut Lezhë është kryetari këshillit bazenit ujor mat, që ne kemi vëndini edhe për falsifikimit që ne kam bërë, institucioni shtetërore, edhe që ka qenë dini këshillit bazenit ujor mat edhe bashkia Mjedit, edhe gjitha se kanë firmat e tyre dhe përfajsu se ish bashkish Mjedit, kanë firmat e tyre që kanë thënë që umblodhin banorë dhe janë dakord dhe firmat dojnë në falsifikuara, pra këtu është një rriti gjërë, dhe më thënë që janë të lidhur së bashku për të ullur të banorë. Pra jetë këtyre banorë, banorë në djerën të terrorizuar sot. I kam pasë bërë të përësirë. Ndërko, qëfar metode të përdorni në vijem, zoti Paci? Se me vendim gjykate edhe vendimin për jush, nuk po mërëni do të zidhja për ato qëfar jush që tonë. Në vijem, si do të veprone? Ne do përdorim vetëm metodat ligjore deri në Strasburg. Ja, kuptoj. Me gjithë para se të vi Strasburgu, ndoshta nuk do këtë ngellur një pikuj aty, zoti Pacin, dhe... Jo, pikuj nuk ka dhe sot. Kam prish mullit, kam prish resursin në Tirore, pra kam banor që duan të ndosin stalla me 1000 copa dhije atje, nuk kam këtë pinë ujë dhitë, do të nuk ka asë për blektori, asë nuk ka ujë për bujësi, janë shpulluar... Praktikisht ju kanë vrarë, ju prisni thjesht zbulimin e trupit. Me gjithatë, në këto momente jemi të tyruar... Ato fshatën, atër po vazhdua në këshu, aty nuk ka jetë ma. Sigurisht, sigurisht. Kemi bezdisur këtë mëgjes kryetarën e bashkisë Mirëditës, zotin Albert Mlyshi, i cili rikthehet në këtë studio. Zotin Mlyshi, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Tani, është pak e pa besushme që po e bëjmë këtë diskutim, veçanërisht edhe në dritën e zbulimeve që na bëri zotin Paci, cilin e falenderoj edhe për saktësinë e informacionit që na përcolli si qytetarë dhe banorë i zonës. Çështja është, kanë çdo institucion pro, si rallë në njëherë banorët e zonës Fanit, kanë çdo vendim gjykate, janë treguar absolutisht të përkorë, nuk kanë bërë asnjë gabim që të mund të japin, le të themi, qoftë edhe një argument pro firmës, duhet ju kenë besoj edhe juve si bashki pro, e me gjitha të, një firme vetme vazhdojnë të bëjt qatë i dojë dhe, si që nga treguar dhe zotëria, praktikisht e ka kry misionin e saj, e ka shkatru burimin e ujtë. Ka është lidhur e keni duar, zotë Mlyshi? Ajo, është një problem, po themi, është një situatë ose një qështje komplekse, u bërë prej vitesh që banorët e asaj zone protestojnë për marrjen e ati ujtë, cilën e kanë përdorur për mirë atë jetë. Dhe
normalisht është në drejtën e tyre të protestojnë. Situata është komplekse për sa i përket natyrës se si ka rrjedhur gjatë gjithë sa i periudhe në përdyrët e gjykatave. Në fakt, u bën disa muaj që vendimi i gjykatës apelit edhe si pas vendimi i gjykatës, por edhe në takimet që unë kam zhvilluar edhe me panorët, por që ofte edhe me përfaqësues të firmës, vendimi i gjykatës apelit është shprehur që të pezullohen punimet në atë hecë. Pas kësaj, normalisht çështja tjetër gjyqësore është si duket gjykata shkallëtare që ka anulluar vendimin e gjykatës apelit. Është në drejtën e banorëve sepse atjetër që prej vitesh që përdorin e në prej qindra vitesh që përdorin atë ujë dhe është komplekse sepse si duket edhe që në hapat e parë të iniciativës së Marrës Lejës si duket nuk janë pyetur. Çështje e cila normalisht sjell pastaj problemet të cilat vinë edhe sot. Në biserat që unë kam vijuar, normalisht që jam përpjekur të kuptoj ose bashkë me stafin e bashkisë, me specialistët cilat bashkia ka dhe kuptojnë mirë çështjet e tyre, përpjekur të kuptojmë situatën, dhe normalisht që edhe në këtë moment që flasim, kemi vidur një grupë pune e cila po verifikon dokumentet e firmës, përshtuar pastaj më tej tek ato hapat cilat janë në raport me ligjin, pra që duhet ndërmarrë bashkia. Kështu që në këtë situatë, po përpiqemi të gjejmë akordin ligjor si duhet të veprojmë këtë rast pushteti lokal. Nëse jam e sakt, zoti Mëlyshi ka pasur një konstatim në teren dhe pritet që të ketë një vendim nga bashkia, nga njësia vendore, sa i takon bllokimit të punimeve, duke qenë se janë evidentuar mungesa në dokumentacion. Të paktën, kjo është ajo që dim për momentin. Qa reagimi ka pasur konkretisht bashkia? Cili është vendimi që ka marrë bashkia deri në momentet që ne flasim? Kemi ngritur një grup pune i cili ka shkuar në terren, ku i ka kërkuar firmës dokumentacionin ligjor që normalisht në përputhje me ato kompetenca që ligji jep kushtetit vendor, ka kërkuar firmës të gjithë dokumentacionin që punon. Dhe në këtë moment që flasim, grupa po themi e specialistëve të bashkisë, cilët kanë shkuar në terren bashkë me të tjerë që janë specialistët të fushës ose dhe të qeshtë religjore, po juridike, po verifikon të gjithë të dokumentacionin dhe pastaj normalisht që po marrë një vendim atë që tha i jep ligji dhe kompetencë bashkisë mirë. Pa tjetër. Në kuptoj, ndërkohë nuk e di nëse e kemi ende zotin Paci, por si të qoftë doja dia në fakt edhe një kuriozitet tjetër nga zotin Mëlyshi. Në këto momente, nëse vazhdojmë punimet, çfarë ndjeni kështu personalisht, zotë i Mëlyshi, me gjithë pushtetin që keni dhe me gjithë kërkesat legjitime të banorëve? Për tek të kompleksitetit të madh ekstra ligjor, apo ku dëgjon se çfarë burokratik? Të jem kreti sinqerë, dhe jo në fakt, ajo që unë jam të ambisiduar në një permanente me banorët, dhe ajo që në fakt ne të gjithë si mirëtorë ndjehem është që ajo që farë mirëtorët kanë të rëshuguar ndër shekuj, duket që një farë mënyre po ju glabrohet, po ju merët. Kjo vjen edhe si pasoje një mos deprimi, po themi, nga instancat përkatëse, në kuptimin e mos respektimit të kontratave, që do të thotë në përgjësi, në të gjithë territorin e Mirëditës, në të gjitha ato po themi firmat cilët merren pikërisht në këtë punë, pra prodhimin e energjisë elektrike nëpërmjet burimeve ujore, nuk kanë respektuar kontratat cilat duhet të kenë gjatë sezonit veror, pra përdorimin e ujit nga banorët. Minimalisht, pra është gjëja më minimale që kërkon ligjin, që gjatë sezonit veror apo gjatë gjithë vitit
në kontrat është shkruar përgjithsisht, janë të shkruara që prodhimi i burimi ujore është gjatë sezonit borë për banorë, për vaditje e për problemet tjera apo nevojat tjera që kanë banorë. Dhe gjatë gjithë vitit ka një sasiu në përqindje që duhet të rria bjërshëm në për ruas, në për lumë. Dhe këtë tekst normalisht që kjo kontrat, kur nuk të cotë atëhere, normalisht që kryon probleme për banorët, kryon probleme për florën dhe faunën, që normalisht është ndër problemet më madhore që po shqetson edhe militorët. Dhe çështja tjetër është në qovë se prirja e pushtetit lokal, apo ati qëndrorë, që si mund të zhvillohet zona mirëtides. Nëse duhet zhvillohet në vëmjet industrisë apo në vëmjet turizmit, normalisht që kjo atjere hapë probleme në të ardhme. Si do që tjetë strategjia e zhvillimit, banorët janë aty për të qëndruar dhe jetuar, nuk është se janë aksesorë? Po, sigurisht, ashtu sikur se e kanë përdorur për qindra vjet, patjetër që duhet minimalisht, në minimalja që duhet të ishin pyetur që në hapat e parë të dhe pikërisht këtu kam një pyetje të fundit, në fakt do dat të pyesja zotin Paci dhe ju premtoj zoti Paci që nuk ka asnjë valencë politike pyetja ime. A keni folur me ministrin e drejtësisë, i cili ka edhe një ngarkesë politike për zonën? Të drejtësisë, jemi drejtuar banorët e drejtuar nga një faqe Facebooku pas ka dalë mediat në terren dhe i kemi edhe zotit Alon Balla dhe zotit ministrit të drejtësisë Olsen Manja, ku i kemi vënë dinjë që avokati i lajmëroi policinë të dalë në terren dhe nuk dolën. Ne kuptoj. Kjo shteti. Kjo është pyetja që kemi bërë, do të thonë atje. Do të thotë absolutisht. Po, si profesorës politikë i qarkut lesh, dhe më thëmë për sëri, dhe më thëmë, nuk e kemi vendin e dini drejt për drejt, por nga faqet e Facebookut, që këtë dëbëj kurban për një hidrocentral të falsifikuar. Banorët, partin, o bashkin. Dhe këtë pyetjen për Ulsi Manjë, në fakt, jam i detyruar të apoj pak edhe më lyshit, se ka pasu një javë shumë të nxeht me Ulsi Manjë, zoti Paci, unë ju falenderoj juve dhe uroj gjithë mirat dhe si mirë një zhidhje sa më shpet. Ti jep një zhidhje. Ju falendroj edhe unë shumë, dojtë shtoja sepse edhe sot mund kryet një krim mjetisor. Mësë harrojmë që krye bashkiaku i Pukës që ishte për gjysmën e saj që është bërë në terren është në Burg sot, dhe atje po kryet një krim mjetisor, kemi bërë denancim, po bëjtë denancim të të Vesyri, që po kryet një krim mjetisor, pa leje, pa vendim gjykate, po shkatërohet mjetisi pylli për të marrë burimet e ujit pishëm. Pra, denancimin kemi këtu, do të vazhdojmë edhe në spat, po që do të vazhdojmë edhe misione tjera në emisione televizive me fakte dhe me prova. Absolutisht. Ju përshëndes dhe unë. Mlyshi, jo më kotë pyeta për Ulsi Manjën, duhet të keni pasur një shkëmbim. A e ndjetë edhe ju të udhës tja përmënd një pak edhe rastin e fundit? Shiko, në faktë, ajo që më kam përcjell apo edhe ministri gjatë kësaj periudhe ka përcjell në rrjetet sociale, në fakt ka qenë shqetësuese edhe për mua si kryetar i bashkisë, por në fakt për gjithë militorët, në natyrën politike se si duhet ose si është qasja një force politike ndaj një tjetre në pushtet, dhe që është të shqetësuese në të ardhme, në kuptimin që një ditorve duhet zhvillimi, po themi, ekonomik i zonës, dhe normalisht që qasja që qeveria duhet këtë ndaj tyre është e barabartë në atat që gjithë Shqipërisë, dhe nëse prirja përsilmuar kryebashkiakun kundështarin, pra në qasën që duhet të ndalojnë fondet apo investimet që duhet vinë në mirëtit, është realisht e gabuar, sepse mirëtitorët nuk janë vetëm të mirëtites, mirëtitorët janë qytetarë të Republikës Shqipërisë dhe qeveria ka detyrimet ashtu sikur se për gjithë Shqipërinë ka detyrimet për mirëtitorët. Në këtë kuptim,
qasja politike ose natyra se si ai se si është shprehur, normalisht shqetëson edhe ky bashkëllë, shqetëson edhe gjithë militoret. Në këtë kuptim ndjes sepse edhe dielli i jo nuk ka problem, po të dëgjonim fakt se ka më duket sikur do dilje diku një mesazh konkret ndaj Ursi Majës në këtë mëngjes. Jo, ajo që e kam diskutuar në mënyrë permanente me qytetarët është që nuk do ketë në asnjë rast që kryebashkiaku të mungoj në komunikimin e tij me qeverinë, mm-hmm. me projektet që duhet qoj dhe duhet diskutoj me qeverinë për të zhvilluar në zonat caktuar apo mirë ida, dhe nuk me pengon, as nuk me pengoj as qasja e cila ka pasur ministri. Dakor, kam një pyetje tjetër atëre për ju. Zoti Manja dhe gjithë qeveria e tij bashkë me sistemin e tyre elektoral të patronazhimit, me cilin burren në fakt e pranojnë, nuk është se po i akuzojnë për një gjë që se pranojnë, janë shumë të kujdesshëm për çdo person që qoftë edhe dyshohet se mund të jetë djathtë nga administrata. Ju keni patronazhist dhe të majt në administratën tuaj? Trashguat, besoj, po si po veproni? Shiko, mirdita në numër përgjësie dhe në lidhjet mes qytetarëve është të vogël, në njihemi, pa tjetër që ka preferenca politike si ku do tjetër. Pa tjetër. Dhe këtë kontekst absolutisht që ka të majtë, ka dhe të djathë, që punojnë në instancët e bashkisë mirdit, po të ketë, sepse në qasën time është që se cili profesionist i cili është i aftë në një fushë saktuar duhet të jetë pjesë e stafit sepse i shërben mirëditës. Kjo është ajo që do të dëgjonim. Do më thonë nuk ka pasur një ristrukturim të bashkisë së mirëditës deri në momentet që flasem. Nuk i bëtë skemën e Benet Becit? Ka një ristrukturim, po pas në asë një rast një strukturim që të doj apo që të nxjerrë qeshtjen për dëmtuar një pal apo një pal tjetër. Ka një restrukturim për të shërbim i këtore, po jo në asë një rast për të cimuar asë këmë politikisht. E vlerësojmë këtë, zëtë vlushë, ju falenderit për kohën, ju përshëndesim. Ju falenderojmë një ditë mbarë. Falenderit dhe ju. Nërkohë, miqtë dashur, ne do kalojmë një shkëputje të votës këllë fare publicitare, rikëthemi. Se kemi shumë për të folur vetëm pas pak, Flavio.